Ndërsa kanë mbetur vetëm 2 muaj nga përfundimi i mandatit të presidentit Joe Biden, Shtetet e Bashkuara po rrisin mbështetjen financiare, ushtarake dhe diplomatike ndaj përpjekjeve të Kievit për të mbrojtur kundër agresionit të Rus. Në takimin e G20-s në Rio de Janeiro të Brazilit, ku po takohet zoti Biden dhe udhëheqës të 20 ekonomive më të mëdha të botës, zyrtarët amerikan po bëjnë trysni për një gjuhë sa më të fortë të mundshme në mbështetje të Ukrainës, ka theksuar një prej drejtuesve të Këshillit të Sigurisë të zotit Biden gjatë një komunikimi me mediat ditën e hënë. Mirë, ndërkohë që kjo çështje duket se ka ngjallur interes edhe në Europë, edhe pse nuk dihet se cili do të jetë reagimi që do të kenë zyrtarët europianë sa i përket edhe një mbështetje ushtarake për Ukrainën, pasi ende nuk ka një vendim nga ana e Britanisë së Madhe, Francës apo vendeve të tjera, të cilët edhe në të shkuarën janë shprehur të gatshëm për të mbështetur Ukrainën nëse ata do ta lejojnë Ukrainën që të dorë armët e furnizuara prej tyre për të goditur brënda teritorit të Rusis, por një gjë e tillë që nga dita e djeshme, kur lajmi u bë publik, duket se ka shqetsuar Rusin, qytetarët të cilët nëse Ukraina do të sulmoj brënda teritorit të Rusis, do të përballen me erën e luftës pranë shtëpive të tyre, pasi deri tani ata e kanë ndjerë të largët luftën që po zhvillohet në Ukrainë, pasi e gjithë betejë kryesisht po zhvillohet brenda territorit të Ukrainas dhe me një përjashtim që është rajoni Kurskut, ku Ukraina ka ndërmarr sulmet e para. Dhe kjo është edhe shqetësimi kryesor i Moskës zyrtare, pasi do të ketë një reagim edhe të brendshëm tashmë për qasjen ndaj luftës. Mirë, do të shojmë ndërkohë që Shtetet e Bashkuara e kanë marrë një hap të rëndësishëm për Ukrainën, në lidhje me mbështetjen ushtarake, ka thënë të hënën ministrja e jashtme e Gjermanisë Annalena Baerbock, administrata e presidentit Biden ka lejuar Ukrainën të përdorë armët e prodhuara amerikane për të kryer sulme brenda Rusisë, thanë mediat amerikane të dielën Baerbock, megjithatë, tha se kjo nuk përbën ndryshim të strategjisë nga perëndimi. Vendimi nga pala amerikane, dhe dua të theksoj se ky nuk është rimendim, por thjesht intensifikimi i asaj që kanë dhënë deri tani partnerët e tjerë, është i rëndësishëm në këtë kohë, tha Baerbock në Bruksel para takimit të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian. New York Times, Associated Press dhe Reuters raportuan me 17 nëntor se Biden ka hequr këto kufizime duke u thirrur në burime që kanë njohuri për këtë çështje shtëpia e bardhë, ende nuk e kanë konfirmuar këto raportime dhe nuk i është përgjigjur një kërkese për koment të dërguar nga Radio Europa e Lirë, Këshilli për Sigurinë Kombëtare, po ashtu nuk ka komentuar për këto raportime. Nëse ky lajm konfirmohet, atëherë do të përbënte një ndryshim të madh në politikën amerikane, pasi Kievi, që një kohë të gjatë i ka kërkuar Washingtonit që ta lejojë që të përdorë armë me rreze të gjata veprimi për të sulmuar Rusin. Presidenti i Ukrainës Zelenski nuk i konfirmoi drejt për drejt raportimet, por tha se një nga pikat kryesore të planit të tij të fitores, që ja ka paraqitur aliatëve, përfshinte edhe përdorimin e armëve me rreze të gjatë veprimi nga ushtria e tij. Sot shumë njerëz në media po thonë se kemi marrë leje për veprimet të përshtatshme, por ushtrit nuk godasin me fjalë, gjëra të tilla nuk bëhen publike. Raketat do të flasin vetë, ai përmes një postimi në Telegram. Reuters, duke cituar burime, raportoi se Kievi planifikon të kryej sulmet e para me armë me rreze të gjatë veprimi pas disa ditësh, por nuk dha më shumë detaje. Ukraina megjithasa do të përdorë raketat e sistemit amerikan që kanë rreze veprimi deri në 300 km, thanë për Reuters, duke cituar tre burime që kanë informacione në këtë çështje. Këto raketa janë të fuqishme, hipersonike, balistike, që mund të udhtojnë deri në 300 km brenda territorit të Rusisë.